Pajisje efikase në një, duke ju bërë të bukur nga kokat e këmbët. Tani edhe rezistente ndaj ujit, që ju të mund ta përdorni me siguri edhe në dush. Well Neo Beauty Pro bën gjithçka në të mirë të bukurisë personale, duke ju shndruar në një ekspert, me rezultate fantastike. Trupi ka nevojë të trajtohet dhe për përkujdesje, dhe vizitat e vazhdueshme në sallone bukurie kushtojnë shumë të mëdha. Por që nga sot, jo më, pasi ju duhet vetëm të merrni pajisjen me shumë funksione. Well Neo Beauty Pro 5 në 1, pastrues kallosh, depilator, makinë roje, makinë prerse dhe aksesor për manikyr pedikyr. E juaja për çmimin e jashtëzakonshëm me 50% ulje nga 5.990 lek për vetëm 2.990 lek. Telefononi tani dhe porosisni nga ekrani pajisjen shumë funksionale Well Neo Beauty Pro. E re dhe avancuar, pajisje shumë funksionale në kujdes të bukurisë. Well Neo Beauty Pro 5 në 1 është arma juaj sekrete për të tukur e përkryer. Nxitoni ta porosisni tani. Do ta merrni me 50% ulje nga 5.990 lek në çmimin e levërditshëm vetëm 2.990 lek. 5 funksione në një pajisje, e lehtë dhe shumë efikase në përdorim. E pajisur me dritë për saktësi, rezistente dhe e sigurt nëse e përdorni në dush dhe pa kordon për ta marrë me vete kudo. Bëjeni tuajin sot me 50% ulje. Telefononi tani. Produktet origjinali i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Keklik gibi kanadımı süzmedim, muradını doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım, alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle. Fenomeni turk vjen me një tjetër superproduksion. Ylli i mëngjesit, së shpejti në Vision Plus. Sezoni i ri, emocione të reja. Kelly është një gjimnase amerikane që vendos të braktis pasionin për sportin dhe të zhvendoset në Australi me të ëmën. Gymnastics, you're into that? Yeah. The elite program here. Why be here? I'm just sort of used to being in a gymnasium. Kind of feels like home. Por atëre kur dukej se i kish shpëtuar trysnisë së jetës së gjimnaste, rrethanat e rikthejnë sërish në atë që ajo di të bëjë më mirë. Kelly and Nick, you're on the team. This is my chance to show them that they're wrong about me. Kelly Breglund, Lily Karamalikis, Tess Flower, Emily Morris, Isabel Andrew Geslin, në një rrëthim ku do të zbuloni se nuk ka gjë më të fuqishme se sa një gjimnaste që arrin të tregoj veten. That's amazing. Aerial club team qualified. Kërcim së larti. Të dielën, ora 21 në Vision Plus. Ja ku jemi sërish së bashku të nderuar teleshikues, do t'ju njoh me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e premte 18 gusht 2017. Do ta nisim menjëherë me titujt kryesor të Panoramës. Zbardhet raporti, emrat e zyrtarëve që blen votat për zgjedhjet e 2017-s, raporti plot i ministrave teknik për zgjedhjet, grupe kriminale në Durrës, Shkodër, Lezhë, Elbasan dhe Tiranë mbështeten majorancën. Ushtari ISIS hyn në pedonale me furgon, kush është i dyshuar i akt terrorist në Barcelonë. 13 të vdekur dhe 80 të plagosur. Dorëheqjet largohen ministrat e PD-s, qeveria me zëvendës ministra deri në shtator. Tragjedia, stuhia në liçen, mbyten 2 fëmijë në Shkodër. Ku lekoni për plasje mes dy ish miqve dekan dhe rektor në Universitetin e Tiranës. Plani si në filma, 2 klientë dhe pastruesja vjedhin kasafortën e hotelit me bizhu floriri. Si u arratis Aleksandr Kondo, pse dyshuan për rrëmbim. Një klizmë për ministrat edhe teknik. Stina e gjyqeve kundër Kadares dhe Skënderbeut, turistët ideal janë ata që dërgojnë lekët dhe zvijnë fare. Ishin këto titujt kryesor të Panoramës për ditën e sotme, do të vijojmë me titujt kryesor të gazetës Shekulli. Nis gara për ish maturantët, universitetet OSHA çel aplikimet për të rinj që kanë mbaruar shkollën para 2017-s, data
Datat, mënyra dhe konkurimi dhe kërkesa online që bëhet në sistemin e maturës nuk përfshihen në librin e transparencës kandidatët që nuk kanë kaluar qoftë edhe në njërin prej 5 provimeve. Çështja e ballistit, Kroacia vendos ekstradimin e Morinës, vëllai pse heshti shteti. Gjykata e lartë kroate riktheu çështjen edhe një herë në shkallën e parë. Këmbgul avokati, nuk do e lejojmë t'ia marrin serbët. Shkodër, mbyten në liçen 2 adoleshentë, shpëtojnë 5 të tjerë. Gjermani dëbohet familja shqiptare që kërkonte azil, programi gjermanik kushton emision familjes shqiptare, rrëfimi i Ati dhe nëna e tyre kishin patur kërcënime kriminale në atë dhe. Të tjerë tituj të shekullit Delinda Muçollari të punosh duke vizituar botën, një eksperiencë ndryshe në kroçer, dokumentari Lufta e Arbën Xhaferit ndaj presioneve politike, raporti i teknikëve ja institucionet dhe personat zyrtar që manipuluan zgjedhjet. Europa League, Skënderbeu pranë historisë, Dinamo e Zagrebit barazon në fund. Ishin këto titujt kryesor të shekullit, do të vijojmë me gazetën shqiptare. Me titull kryesor, Ministra Teknik kush i vodhi zgjedhjet, lista, raporti i plot prej 100 faqesh, zyrtarët dhe institucionet që shkelin ligjin. Kryeministria e legjitimon, protokollon raportin për 25 qershorin, fund bashkëqeverisja, dorëheqjet janë dërguar me post dhe email në qeveri. Pse mas duhet të ndryshoj qasjen e regjistrimit për universitet nga Valbona Nathanaili? Zoti kryeministër, kthejani qetësinë e seninit shqiptar nga Besim në Regjoni. Ishte për ndjekurit 1000 trashëgimtar që fitojnë këstin e 2 të parave. Dokumentet dorëzohen brenda 6 shtatorit. Morën varkën pa leje, mbytën 2 fëmijë, shpëtojnë 5 kushërinjtë e tyre. Vodhën kasafortën e hotelit në kërkim pastruesja, morën ora dhe 9.000 euro. Dokumentet mbreti kërkoi që Saranda të quhej Zoga, i zbulohen dhe fotot e rralla nga fabrika e sapunit në jug të vendit. Pronat e grekëve ja dhuroi kryqit të kuq pas shtetëzimit. Sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur, s'ka shqiptar mes tyre. Vjen Sulejmani, lugina e ujqërve, emocionet e mia në Shqipëri. Vendimi i Kroacisë, Ballis Morina të ekstradohet në Serbi, avokati se lejojmë. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare, do të vijojmë me shqiptarja.com për ditën e sotme. Pasuritë e gjyqësorit, gjyqtari me terren sportiv, lokal dhe 450.000 euro. Zbardhen pasuritë e disa gjyqtarëve të shkallës së parë dhe apelit. Çuditë e drejtësisë, bashkëtuese e gjyqtarit që bën 7 punë njerësh fitoi $230.000 brenda vitit. Një gjyqtar deklaron se nuk e dinte se kishte një apartament që prej 13 vitesh. Gjyqtarët kredi €100.000. Ja provat e teknikëve për deformimin e zgjedhjeve ekskluzive, Knut Fleckenstein rrëzon raportin e ministrave të PD-s. Duhet të presim që raporti OSBE-s të vlerësojë nëse është bërë gjithçka e mundur për të garantuar lirinë e votave. Buxheti i shtetit, akti normativ ja si ndryshojnë zërat e buxhetit 2017. Vendimi i djeshëm, gjykata kroate, Ballis Morina të ekstradohet në Serbi. Liçeni i Shkodrës hyn të lajën në liçen, mbyten 2 kushërinj. Dosier Ernest Jakova, pse nuk mund të ketë kurrë rehabilitim për Enver Hoxhën. Furgoni mbi turmën në Barcelonë, 13 viktima. Ishin këto titujt kryesor të shqiptarja.com, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Dita, me titull kryesor Stalinistët dhe babai im komunist, replika muaremizmi si filistinizëm politik dhe një rrëfim për babain tim Sevo Tarifa, besimin idealet komuniste dhe mësimet që duhen nxjerrë nga e kaluara. Një përgjigje për Muarem Xhafën për të kuptuar dallimin e thellë që ekziston mes komunistëve dogmatik e të pasinqertë të tipit Muarem, që doktrinën leniniste e Enverin dhe Ramizin i përdorën për karrierë politike, dhe atyre mira komunistëve të thjeshtë që besuan sinqerisht në idealin komunist dhe në shpresën e madhe që krijonte ai. Yusuf kaloi një lam të mirë për pedagogun dhe kolegun Ylli Popa, profesori që u bë një enciklopedi e bluzave të bardha, 3 shtyllat e reja që Ylli Popa ngriti në shërbimin e modernizimit të mjekësisë shqiptare. Lisi dhe Qiparisi, një kujtim për atdetarin Qamil Çela, a është rrezikuar Shqipëria nga shërbimet e huaja? Arben Duka, ku ndodhen mamuthët e mëdhenj të korrupsionit? Merobaze, largimi i ministrave teknik, çfarë ka pritur Basha nga Rama? Gara për sportet, lista e 252 kandidatëve që do të testohen. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Tema, me titull kryesor: Çfarë sollën ministrat teknik në 3 muaj? Skaneri 6 mosketierëve të Lulzim Bashës në qeverinë e Edi Ramës. Nuk i gjen të virgjër emigrantin në Shkodër, sherr me dajat e vajzës. Shqiptarët u përballën me rënje të ndjeshme të pagave në 2016. Pajtim historik me shqiptarët, a është thirrja e Vučić një manovër taktike? Editorial nga Merobaze, Basha pas ka pritur diçka nga Edi Rama, Benandoni, dalldia nga rrjetet sociale dhe viktimat Rama e Berisha. Lorenz Vangjeli, disa pushk model 56 për paqen mes Ramës dhe Bashës. Agustin Palokaj, turistët ideal janë ata që dërgojnë lekët dhe nuk vinë fare. Pse është e varfër Shqipëria? Antena brenda familjes, ministra Karabushi zbulon arsyet përse u dha dorëheqja më 17 gusht.
Misteri i vrasjes së Spiro Kosturit nga grekët. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tema, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Mapo, me titull kryesor, raporti i plot, 1100 punësime gjatë fushatës zgjedhore. Ministrat e dorëhequr kanë publikuar dje raportin e plot për 129 faqesh për monitorimin e zgjedhjeve. Ata konstatojnë se gjatë zgjedhjeve pati 3600 lëvizje në kundërshtim me ligjin në administrat gjatë fushatës, rreth 1100 emërime dhe afro 110 raste të krimeve elektorale. Sipas raportit, përdorimi i policisë dhe lidhjet me grupe kriminale ndikuan në zgjedhje. Çelësi im si keqër sekretojmë në zarf, pajisja qëndronte në polici, mbërrin letër porosia. Kontradiksioni i raportit ministrave teknik, avuan Partia Demokratike nga sindroma e mungesës së babait, masat e jashtëzakonshme në kohë të zakonshme, sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur pas përplasjes së furgonit. Mbyten 2 fëmijë të mitur, 24 viktima përgjatë sezonit turistik. Importi i energjisë, ndryshimet në buxhet janë 9 ndërhyrjet në të ardhura dhe shpenzime. Marrja e vitaminës D ja sa duhet qëndrojmë në diell. Përditshmëria e komunizmit që s'na habit më. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Mapo, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Telegraf. Milva Ekonomi jep me koncesion për 1 shekull 1 milion metra katror tokë. Universitetet shtetërore në kaos të plot. Ndërkohë që kryeministri nisi në korrik dëgjesat kundër grabitqarëve të zyrave dhe koncesioneve, Ministria e Ekonomi firmos dhënien me koncesion të 1 milion metrave katror tokë në spital. Sipas përllogaritjeve, kontrata përfundon kur Ministria e Ekonomisë dhe Turizmit jetë 156 vjeç. Eurodeputati Knut Fleckenstein raporti negativ i 6 ministrave nuk ndikon integrimin e vendit. Shumica e dal nga 25 qershori demokratike. Ngjarja e rëndë përmbyset varka me 7 persona në liçenin e Shkodrës, 2 fëmijë humbasin jetën. Rezerva shteti apo çiftligi Dashi, drejtësia tetoi 137 aferat korruptive me pronat, grabitin e pijeve dhe makinave të sekuestruara. Ministra teknik si Kofini pas të vjelave, aktet e jashtëligjshme të ministres Karabina dhe rektoratit të Tiranës do të bien mbi qeverinë Rama. Bllokohet konferenca e rektorëve dhe listat e maturantëve pasi lufta po bëhet për të kapur bordet dhe glabruar financat. Reagojnë Kule, Hoxha, Malaj, Koni dhe Gjata. Speciale Ukshin Morina Kalareja dhe armiqtë e tij të përhershëm, Branko Merxhani, populli dhe intelektualët, botimi 32-shit, Gëzim Llojdia si Usollonat dhe eshtrat e Naim Frashit, në kujtim të Arbën Xhaferit për një qeverisje të mbarë të kryeministrit Rama. Ishin këto titujt kryesor të Telegrafit, do të vijojmë me përditshme në koha jonë. Me titull kryesor, SHTYPI dhe britma e ministrave. Petrit Vasili, opozita nuk është çështje numrash, është çështje morali. Edi Rama ndryshon emrat e kandidatëve për ministra, ngjitet Majko ikën Peleshi. Mesila Doda, shpëtimi Drizin e Lajasht kuvendit pakti PSPD. Disa pushk model 56 për paqen mes Ramës dhe Bashës. Bashkit lëshojnë dorën 70 tendera me njëherë pas zgjedhjeve. Viktimat në plazhe, tragjedin liçen e Shkodrës mbyten 2 fëmijë. Rai reportazh për Shqipërinë, Tirana është kthyer në kantierin e ndryshimeve në vend. Gjykata vendos ekstradimin e Ballis Morinës, avokati, procesi do të nisë nga e para. Skënderbeu barazon në Zagreb, gjyqtari ndihmoi Dinamon. Sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur, 80 të plagosur. Ishin këto titujt kryesor të koha jonë, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Sot. Me titull kryesor, Rama i pakënaqur me punën e koordinatorëve në zgjedhje, vlerëson vetëm Dakon dhe Ruçin, emrat e deputetëve që rrezikojnë të mbeten jashtë qeverisë. Kryeministri përfundon raportin e dëgjesave, ja 15 drejtoritë që do preken të parat nga spastrimet, nga ujësjellësi të ARSH. Spartak Ngjela jep se dështuan ministra teknik, ndoqën logjikën e Sali Berishës, populli nuk e mashtrojnë dot me fjalë. Qeveria rrëzon raportin e ministrave teknik për zgjedhjet, nuk u miratuan nga task forca asnjë provë për trukimin e rezultatit. CIA, ja si Enver Hoxha prishi marrëdhëniet me Moskën dhe pse u lidh me Kinën, do psoj ushtrinë dhe forcoj sigurimin e shtetit për të mbajtur pushtetin. Karabina fut në sherr Universitetin e Tiranës, Kule dhe Demo përplasen me Konin për bordin e administrimit. Zbatimi i vettingut, shumica e gjyqtarëve i shpëtojnë kontrollit licencave gjyqësore, nuk kanë regjistruar proceset. Pas pronave, gjyqtarët e prokurorët ndryshojnë llogaritë bankare, verifikim transfertave gjatë 2017-s. Zbarret udhëzimi i Ramës nga shtatori asnjë deputet gjatë fundjavave në Tiranë, rihapen zyrat elektorale në të gjitha bashkitë. BE kundër PD-s, vetëm raporti Odir është i vlefshëm, të dhënat e teknikëve nuk do të merren parasysh për hapjen e negociatave. Nga retushimi i shokëve dje në krenarinë e daljes me kriminal sot. Ministra teknik një eksperimenti dështuar i klasës tonë politike, katarsisi në hipoteka. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Sot, do të vijojmë me rilindjen demokratike. Me titull kryesor, krim elektoral, 900 faqe raport me provat e tjetërsimit të votave, 315 raste të denoncuara për shitblerje vote.
Rënja e ndjeshme e pagave në 2016 edhe Instat e pranon. 600 hektar pyet e kullota shkrumbohen në Gjirokastër. Tjetër tragjedi mbytën 2 fëmijë në liçenin e Shkodrës. Gjykata në Zagreb vendos sërish për ekstradimin e Ballis Morinës. Mega vjedhja e 60 milion euro do blej energji me 3 fishin e çmimit. Loja e Vučić me Brukselin për pushtet autoritar. Mos i besoni gazetarëve të pasur. Barbar, 10 të vrarë nga sulmi terrorist në Barcelonë, sjellja e politike qasje në kontekstin shqiptar. Ishin këto titujt kryesor të rilindjes demokratike, do të vijojmë me integrimin për ditën e sotme. Me të rinjtë e LRI-në Jal, Luan Rama, LSI është partia e sfidave të fituara, do të jemi opozita që do populli. LRI është një institucion referencë e angazhimit dhe përkushtimit të rinjve, jo thjesht ndaj një kauze politike, por për ta bërë politikën instrument në shërbim qytetarëve. Dhe kjo është pasuria e madhe që ka LSI. Charlottesville, lufta kundër shtetit islamik dhe ne. Klevi Pojana, të rinjtë e LRI lë rol thelbësor në aksionin opozitar të LSI. Tragjedi në Shkodër, 2 fëmijë mbytën në liçene ndaj asnjë mas. Shqiptarët u përballen me rëndje të ndjeshme të pagave në vitin 2016, sigurimet shoqërore. Shqipëria ka pensionin mesatar më të ulët në rajonin e Ballkanit. Ishin këto titujt kryesor të integrimit, do të vijojmë me Albanian Free Press. Me titull kryesor, rënja drastike e euros kërkohet hetim. Korea nuk është e fundit nga Frok Çupi, stinë e mërzitshme në Olimpin e politikës nga Alfred Peza. Shoku Spartak Brau i shkruan presidentit metalike, po të paralajmërojë që të ruhesh nga antena jashtë familjes. Jeta e bukur e Instagramit, mos ma zhurmoni po gradecin, dhimbjet e shpinës dhe të qafës tek fëmijët çfarë duhet të dim, Rita Lati parodia më dha suksesin, humori përmes këngës ngjit më shumë. Alfred Bualoti edhe sot më quajnë Vlashi, por nuk jetohet me të kaluarën. Ishin këto titujt kryesor të Albanian Free Press, do të vijojmë me Panorama Sport për ditën e sotme. Me titull kryesor Skënderbeu madhështor. Hamzajn e bën arbitrat, 5 minuta shtesë pa motiv, Dinamo barazoi në frymën e fundit, Korçarve ju anulluan dhe një gol i rregull. Daja, peng gol i anulluar, kemi shanse për kualifikim. Takaj 5 minuta shtesë pa kuptim, arbitri egzagjeroi. Kroatët e pranojnë, shqiptarët superior na ndihmoi arbitri. Bindja Lisoe, Skënderbeu i bën dalje Vujovicit. Arritje e madhe, Korçarët u sollën si ekip europian, tenis kuqezi Milani fik Shkëndijën, Ballis Morina do ekstradohet në Serbi, Juliano e nis me fitore shënon Herrera. Ishin këto titujt kryesor të Panorama Sport, do ta mbyllim me Sport Express për ditën e sotme. Me titull kryesor Milan i shuan ëndrat e Shkëndijës, paraqitje spektakolare e djallit që nuk u la asgjë të varëve, që gjithsesi nuk e ulin kokën. Montela fton tifozët, do të jetë ndeshje e bukur, shihemi në Shkup. Kryevepër Korçare, 2 vite më parë Skënderbeu nuk ngrinte kokë ndaj Dinamos, dje ishte pak sekonda larg fitores, pjesë e dytë e vuajtur, por nuk mund të ndodhte ndryshe. Tani kualifikimi nuk është më ëndër. Ansori çmendi Skënderbeun edhe barazimi i parregullt. Takaj skuadra e madhe, tani të gjithë në Elbasan. Daja, morëm atë që dëshironim. Mbyllet odiseja të Kuksi Allës, Kuksian për 50.000 euro. Partizani fitore ndaj Vastezes, Herrera e bën sefte. Flamurtari duro i kënaqur, miqësorët e radhës janë vendimtare. Zidane tashmë për Guinness me rekorde pafund. Kriza e Barcelonës, tifozët kundër presidentit, dëmtohet Luis Suarez. Gjermani nis Bundesliga, Ancelotti titullin harrojeni që ndron në Myni. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. Sërish tragjedi në ujërat shqiptare, 2 fëmijë 13 dhe 15 vjeç humbin jetën teksa po laheshin me një vark në liçenin e Shkodrës, shpëtojnë 5 rinj të tjerë. Helmohen 50 persona në një dasëm në qytetin e Shijakut pas ndihmës mjekësore në spital, të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Policia nis hetimet për ngjarjen. Tmerr në rrugët e Barcelonës, shumë të vdekur dhe plagosur gjatë një sulmi terrorist me furgon, Shteti Islamik merr përsipër aktin në pranga 2 autorët. Ministra teknik dorëzojnë dorëheqjet raporti për zgjedhjet i padiskutuar dhe i pa votuar në task forcën e ngritur nga qeveria. Demira i bën bilancin 3 mujor. Mbrëmja e dytë e play-offit UEFA Champions League sjell fitore për Napolin, Sevilla në Celticun, Olympiakosi Besnikasin në poshtëri e këndështesë. Ishte gjithçka të nderuar teleshikues për këtë edicion të parë informativ në Vision Plus për ditën e sotme. Lajmet e radhës në orën 13. Deri atëherë bashkë mirë takofshim. Tell me